Nderuar shikues, ju përshëndes. Ky është parashikimi i motit për sot. Dhe nesër sipas Meteoalp, orët e paraditës do të dominohen nga kthjellime dhe temperaturat e larta në të gjithë vendin, por pas mesditës pritet shtimi i brancirave duke sjellë rrebeshe shiu si fillim në zonat veriore dhe gradualisht në pjesën më të madhe të territorit. Përjashtim bëjnë zonat bregdetare, të cilat do të mbeten me kthjellime dhe brancira të lehta kalimtare. Në mbrëmje dhe gjatë natës do të ketë përmirësim të dukshëm të kushteve atmosferike në të gjithë vendin. Temperaturat e ajrit do të pësojnë rritje si në mëngjesit dhe në mesdit, duke luhatur vlera ditore nga 18 gradë Celsius minimale deri në 43 gradë Celsius vlera maksimale. Era do të frymë mesatare në tokë dhe fort në det, me shpejtësi mbi 50 km për orë nga drejtimi veri perëndimor, duke bërë që në brigje detare të krijohet një dallgëzim 3 ball. Le të njihemi tani me motin për nesër në vendin tonë. Sipas Meteoalp, Shqipëria do të vijojë të jetë në nëmbizotrimin e motit të kthjellët edhe gjatë ditës së premte, ku temperaturat e larta priten në zonat jugore të vendit. Kthjellimet do të jenë prezente deri në pasdite, kur pritet grumbullim i brancirave përgjatë shtrirjes lindore, duke rrezikuar rrebeshe shiu gjithashtu. Parashikohet që orët e vona të mbrëmjes të përmirësojnë dukshëm kushtet atmosferike në të gjithë territorin. Temperaturat e ajrit do të pësojnë rritje të lehtë në mëngjes, por ulen në mesditë, duke luhatur për vlera ditore nga 19 gradë Celsius vlera me ulët deri në 42 gradë Celsius vlera më e lartë, e cila pritet në qarqet Elbasan dhe Berat. Era do të frymë mesatare në tokë dhe deri e fort në det, me shpejtësi mbi 50 km për orë nga drejtimi verior dhe veri perëndimor, duke krijuar në brigje detare një dallgëzim 3 ball. Tani do të jemi me motin për nesër në rajon dhe Europë. Sipas Meteoalp, zhvillimi i një qendre të fuqishme ciklonare në veri perëndim të kontinentit do të ketë ndikim deri në qendër, përkatësisht në ishujt britanik dhe pjesërisht në Europën qendrore, duke sjellë rrebeshe shiu. Po ashtu rajoni i Baltikut dhe zonat e Alpeve do të përfshihen nga rrebeshe shiu dhe stuhi të forta ere, ndërsa pjesa më e madhe e kontinentit evropian do të jetë në ndikimin e masave ajrore të thata dhe të nxehta me origjinë afrikane, duke sjellë mot të kthjellët dhe temperaturat e larta. Të nderuar shikues, ky ishte edhe parashikimi i motit për sot. Bashkë do të shihemi sërish nesër.